dashur qytetarë shqiptar, jemi këtu para herojit të madh sa shqiptar aq europian, Gjergj Kasioti Skënderbeu, ku si kryetari i Bashkisë Atesh, apo ndoshta edhe kjo sot, apo dhe vetë kryeminist, apo dhe vetë institucionet publike shqiptare, me domosdoshmë kërkojnë të ulin figurën e të mallit Gjergj Kasioti, sepse ka 3 muaj që vendoset ky rollan, që mund vendoset shumë mirë në pozicione të tjera të sheshit, e cila është më e lartë se figura e Skënderbeut një lodër, për ta bërë dhe Skënderbeun në gjuhën e tyre lodër, por ndërkohë sot, edhe nesër për disa ditë, u gjend edhe kjo Çana Kala, që duan nesër pikërisht para kësaj figure, e atyre që 510 pranë shqiptarë sa deshë, e futën qunë Shqipe atje ku e deshë, në humbë të tjerë, dhe sot vinë për ta poshtruar, ose ndoshta për ta përrullur figurën e lartë të Gjergj Kasioti. Dukemi pak veta, por në fakt jam i bindur që është i populli tërë kundër kësaj masakre, me qëllim apo pa qëllim që bëhet figurës si herojt madh kombëtar. Prandaj bëjmë thirrje edhe kryeministit dhe kryetarës aktuale të Bashkisë, mos guxo kur të ndërmarrësh vepra që të bësh mbi figurën e Skënderbeut, sepse ajo figurë është mbi të gjitha figurat, jo Shqipëri thjesht, por edhe në Europë, sepse po mos ishte ai, nuk do dihet se çfarë gjuhë do fliste Europa sot. Prandaj u duket si një aksion pa vlerë, por është shpirtërore. Është trum i popullit shqiptar që i bashkon dhe i unifikon ata. Kjo është gjë. Sot janë Evropës, sot janë vazhdo. Sot janë. Kemi të fletë. Është Evropës, jo vetëm milion. Simboli i Evropës sot dikush. Nuk është vetëm milion.